Pas tentimeve të organizatës qytetare civil për të ulur në tryezë të përbashkët të gjitha partitë politike në vend, këtë e ka pranuar vetëm shumica e partive të vogla opozitare. Partit VMRO-DPMNE, PDI dhe PDSH nuk janë përgjigjur ftesës. Por Zoran Zaev, kryetari LSDM-s, mori pjesë në debat, ku tha se data e zgjedhjeve të jetë e kushtëzuar me realizimin e reformave të domosdoshme, si që është pastrimi i plot i listës zgjedhore. Si pas kryetarit të civilit Gjabir Derala, për të zgjidhur krizën politike, partit duhet të ullën së bashku që të debatojnë për te i kalimin e krizës. Në këtë debat të katërt kemi ftuar të gjitha partitë politike, prej tyre 30 janë përgjigjur ftesë së sonë. Përmes kanaleve të ndryshme jemi munduar që të ftojmë partitë VMRO, DPMNE, BDI dhe PDSH, por nuk morëm përgjigje deri në këtë moment. Partitë opozitare një zëri deklaruan se nuk ka kushte për mbajtjen e zgjedhjeve fair, demokratike dhe pa listë të pastër zgjedhore, dhe se për këtë fakt nuk mund të ketë zgjedhje më 5 qershor. Në qoftë se vetëm VMRO DPMNE shkon në zgjedhje, kriza politike do të thellohet. Nuk duhet të ketë datë re për zgjedhje përderisa nuk ka reforma. Duhet të bëhet kontroll nga ana e sektorit civil mbi shërbimet sekrete, reforma në media, njënjësi zgjedhore dhe regjistrim të popullatës. Pasoja do të jenë shumë të rënda për vendin dhe popullatën në përgjithësi nëse shkohet në zgjedhje më 5 qershor. Solucion i vetëm është që pa zgjidhjen e çështjeve kruciale në vend, në asnjë variant Maqedonia nuk mund të shkonë në zgjedhje, qoftë ato edhe të jenë zgjedhje të rregullta në mandat të rregull deri në vitin 2018. Izbori në 5 juni nema dhe ima. Zgjedhje më 5 qershor nuk do të ketë. Zgjedhje patjetër do të ketë, por atëherë kur do të krijohen kushte? Ku ne besojmë dhe shpresojmë se me ndërhyrjen e faktorit ndërkombëtar, edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe të Bashkimit Evropian, sidomos me ndërhyrjen ose me ardhjen e përfaqësuesit diplomatit gjerman këtu në Maqedoni, normal, edhe mendimin tonë, edhe mendimin e subjekteve politike që janë pjesëmarrëse, domethënë, edhe në marrëveshjen e Prishtinës, kjo zgjidhje ose kjo krizë e madhe politike do zgjidhet edhe pse është si pasojë e tri subjekteve politike, pra VMRO, BDI edhe PDSH. Ndërsa parti tjera opozitare shqiptare, LRPDSH dhe BESA, deklaruan se falja e presidentit Gjorgji Ivanov ka thelluar krizën politike.